Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimi takan Allahu Teala ve Celle te falenderojm për i ti ndihme dhe falje kërkojm. Selavatet ja qojna Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Familjes e ti, shokëve të ti dhe këtë muslimanve që e kanë pasuar, e pasojnë dhe do të ndjekin ende rrugën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Këtu para hutbes jemi duke folur për thirrjen në islam që me nxit veten dhe juve që sa më shumë të thirrni njerëzit në fe, që sa më shumë të ja mësojna njerëzve fejen çfarë so kemi mundësi dhe kapacitet. Dhe jemi duke tregu për vlerën që e ka thirrja e njerëzve në fej, çfarë vlerë ka, qysh ka vlerësu Allahu, qysh ka vlerësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe islamin e përgjithësi, qysh ka vlerësu me i thirë njerëzin në fej. Sot madhe, sa punë të menqme, sa punë të madhe, e ka po që me thonë një djalit, ose një njerit, me thonë në djali mira e falë gjumon, ju hajde falë gjumon, e nëse po është i sebeb sa punë të madhe, e ka po këto. Ose në i punë tjetër, për shembull nëse njoni është i njohur për shembull në hajni, në vjedhje, e pastaj ti t'u i fol, mo se zban me vjedhë, mo se me bo me vjedhë këtë dënim, e sene, edhe e le vjedhjen, ti e bo sebeb në këtë thirje. Sa është problem të madhë ki tek Allahu Azza wa Jall. Njoni për shembull është i kapur shumë pas alkoolit, edhe pin alkohol, ta është i tifret, ma se alkoholi zvan, zote ka ndalu, edhe ma heret ka qeni ndalu, me, kjo është denimi atyre që pin alkohol, e këtu sene nisi atë rëgën, ta shaj, pasi që ti atë rëgën, jam bushmenen, që vërtet po do kamelon, po do kamelon alkohol e len, dhe me këto së shpërdimit i me ti, që i ke full. Në herën e kaluar, këtu përpara e përmendëm që thirja si thirje ndohet në tri degë kryesore, në tri baza, e ajo është e para për çka po thret, e ajo është islami. E dyta ishte që thirësi si thirës, për çka po thret, ajo është islami, edhe e dyta thirësi, edhe e treta njerëzët të thirurit, ata që ti jetu i thirë. Dhe që do njoni, këtu unë si pika janë, por dojtë sharime. Islami për cilin islam po flet, islami për cilin islam po i thirti të njerëzit. E pasaj në i përmendëm herë në kaluar, se si e ka trajtu edhe një prej dietarëve shekull islam e bënit e imi, si e ka trajtu që ishin me i thirë, ose shka ka thonë, shka donë të thëtë me i thirë njerëzit në islam, aje ka përmendë se kjo është thirë janë rrugën e Allahut, është thirë me i thirë njerëzit në imonë, në besim, edhe mi të regu njëtve se besimi është kështu, edhe besimi e ko këtë rëndësi, edhe besimi kompletohet kështu, edhe me i bindë njërëzve dhe mi u full njërëzve se krejtë që ka të vjenë prej Allahut dhe pejgamberit, duhet me i pranu dhe nuk kemi të dhejtë asë një për i tyne me thonë ta refuzaj. Kjo është e para që fletë për islamin. Islami, kjo në atë kuptimin në si besim, ose në qka me tirë, në qka me tirë, në qëtë islamin e por, në pike në por, është me i tirë njerëzit në Kur'an, në fjallën e Zotit, pastaj në sunetin e pejgamberit, pastaj në konsenzusin e djetarve. Në Kur'an, ti duhet t'ja spjegojsh njerëzit që i tirë në fej. Mi të regu që kë Kur'ani është liber prej Allahut, Azza wa Jall, është fjallë e Zotit, dhe është i pandryshueshëm. Është liber i pandryshueshëm. Dhe ky liber prej Allahut nuk e ka asnjë gabim. Në kërejt Kur'anin s'mundesh me gjetë asnjë gabim. Dhe ky Kur'an ka zbrit prej Allahut përmes Gjibrilit. Dhe ka me zgjatë, ka me konë deri para kiametit. Para kiametit Allahu kur e sheh që devijon fort njerëzit e ngreh Kur'anin përpjet e ka prunë. E ngrej për pjetë dhe mbetin më veç, ata mushafat, mbetin pashkryunja.
tefsiret, ata zbërtimit e Kur'anit, mbetim i zbërtimi, ama ajete s'ka, ajete është ngrit. Kështu është Kur'ani. Pastaj dush me i bindë njerëzit e mi, ose me i fun njerëzve se, kur flasmi për Kur'anin, dëmë të thëtë, çka është në Kur'an, nuk e kemi të drejtën asë më të vëgjët, me thonë, edhe pse për dhëtë Kur'ani, une e më hajë. Edhe pse Kur'an po të qështu, une se pranëj. Kërejt jem të folë të adim, jem të folë për në kornizat e islamit, për më logaritë musliman për vlasë, s'ki të drejtë. Edhe kështu, ti si tërës, dosh me bindë ato që une tash, kur tamë, Zoti tha kështu në Kur'an. Mund të shënë, nështë asë ti, nështë asë ke kuptu mirë, a është ajeta, sështë, nështë ati të lezu ajetin, e ke lezu komend të poshtë, ato, në komunci kërkëm për i te e mja sëru, në falë, a the ajet, po, se s'pedi koronë në kitë përmenësh, hajtë ama që ato të këshyri që ata jetë është vërtit ajeta, po, ti e formove, përshka këse edhe mu më duhet ka një herë, unë bin njerës të qështu ka thonë Zoti Kur'an, unë e di që është ajetaj, është hadith, tjetë të të është qështu hadith, a në faktu është ajet, tjetë për shumë, atë të është ajet, a e së është asë hadith asë ajet, kështu ndodhë, kërre që ka kitë drejti me thonë, nëse dyshën, me thonë, a ka mundësi, ta këshyri, a është ajet, për ndryshe, si të është ajet, dhe nuk është i anulluar, se ndinë në tonë ka ajete që janë të anulluara, nga onalot me ajetet e tjera, pra para i thret në këtë qështje, pastaj në sunetin e pejgamberit alayhis salam me bindë njerëzit, është me i bindë se vetë fjala la ilaha illallah muhammedun rasulullah, nëse merr dhe këshyr don të thotë se Allahun sa ma thjesht të bëjmë Allahun duhet me adhuru, tjetër zban me adhuru, veç ato duhet me adhuru Muhammedun Rasulullah në rrugën e Muhammedit a.s. Ashtu që është nga kam su Muhammedit a.s. Në sunetin e Muhammedit s.a.s. Kështu loj komenti, këtjohës të le ila ila la, Muhammed Rasulullah ja ka dhon edhe, prejt porve bilenihet ja ka dhon edhe Ebu Hanifja. Prejt porve, që ka dhon kje le ila ila la, Muhammed Rasulullah, po, përkëtimi i por, përkëtimi i bukfal, është dëshmaj se nuk o zot tjetër që meritan të adhuruat për reqallat e zëvqet, dhe se Muhammed Arizm është rëv dhe i dërguar i ti, kjo është kuptimi, i por, por pak ma i gjon është, do është mu adhuru, veç Allahu mu adhuru, edhe ato në rrugën e Muhammedit, dhe ashtu qysh e ka adhuru, Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, e pas taj, imësë njerëzit se përveç kësojna, nëse të rastis për shemëll, një hoqë, me to që në këtë islam, e logaritmi si loj argument, si argument, edhe konsenzusin e djetarve, edhe i gjmon, nëse na i herë të thamë për një qështje, që për që këtë pikë qështu, janë pajtu djetarët, flitët për djetarët, se mos ati është në kush kush ta pajtuat, ta svajtuat, po janë pajtu djetarët, se që këtë qështje është qështu, atëherë mohimi i kësoj qështje, pasit bëhët e qartë, është edhe dalje prej dinjet. Është edhe dalje prej dinjet. Për shambull, edhe këto duke më bështin, për shambull në haditin që ka transmitojnë më Tirmidhiu dhe Shikhul Albani ka thonë që është hadit i vërtet, hadit e që thotë pejgamberi sa, inna Allahe la yajma'u ummeti, au kala, ummete Muhammedin ala dalale, wa yadullahi ma'al jama'a. Tha pejgamberi në këtë hadit, se kjo ummeti jam, nuk pajtohet, nuk vinë konsenzus për një qështje që është e keqe, për një qështje që është humbje, në kësi spajtuhen, edhe dora Allahut është me gjemotin. Në atë kuptimi pjesa pora hadisi argument, edhe ti me këtojmë sën pasaj njën që i badavet i thu që nëse për një qështje janë pajtu djetarët, mo ajo nuk kemi të drejtë me diskutu. Për shambull, janë pajtu djetarët se jenë pajtu krej djetarët se shamia për shambull apo se shamia është obligim, shamia për gruën e cile ka hynë moshën madhur është obligim, kjo është me pajtimin e djetarëve. Këtu nuk diskutohet pastaj, adhe nuk diskutohet pastaj pse del njo edhe fynë për shambull ose fynë shamin ose të të është prapambeturi ose dishka, e kundër ta është se prapambeturi nuk është shamia. Shamia është civilizim. E kundërta e shamis është prapambeturi. Pse kështu?
Po në kohën e pejgamberit alayhis salam, nëse këshyni historinë, keni me posë në kohën e pejgamberit alayhis salam, edhe hoxhin, kur e kanë bë, para se me orë pejgamberi si pejgamber, edhe hoxhin kur e kanë bë, pjesa dërmuese e arabëve, gratë të tyre edhe hoxhin e kanë bë të zhveshura. Të zhveshura, pa tesha heq. Kanë thonë se këtu tesha i kena blej me pare haram, edhe e kanë shmu qobën edhe si mushrikin, edhe e kanë bën tavafin pa tesha. Edhe pasaj, Allahu kur ka fol për grotë që le të ngjeshin për shumë shamijat, e mos u ktheni sikur në gjahiljet, si një ignorancë. Pra në ignorancë, këken, kanë pa tesha. Edhe hovës si hovë, Aleyhi selam, gruas Ademit aleyhi selam, kur ka zbrit prej xhennetit në tokë, Allahu i ka zbrit tesha. Edhe hovës, s'ka lënë pa tesha. Edhe hovës. Pastaj këta të teorisë Darwinit, Allahu ja dha shkamëritën ato në botën tjetër, Atina, edhe këta të Darwinit, thonë për shembull, këta thonë, e mase gënjë është tyre. Thonë për shembull, na kemi prej ardhjen prej majmunit. Mirë, e majmuni në fillim ka qenë me tesha pa tesha. Majmunin fillim ka qenë patesha, po tani ka shku është civilizu. Edhe është civilizu, një herë kanë gjithë do teshat vëgla, e pastaj të më dojtë në dikur dhe me krevot. Pra civilizim kë ka tesha apo ju tesha? Tesha është civilizim, ju tesha është këtyri mbropa. Mirë, tashti me koncenzus djetarve, pas një fjol tjetër, heq. Kerejt, kënë thonë që shamija është obligim. A duhet është me koncenzus. Kur ti thujnë ato është dikët alë, Zoti po thetë, pejgamberi ka thonë, hadithet ja bjerë, edhe është koncenzus i djetarëve qëto. Apo kjo është edhe pavarësisht tani pse del në për shembull ignorant i kohës, për shembull që del edhe përpiqet me bë dallaver edhe me thon shamia është prapa me duri ose sa na çka po inina në ditët e sotme. Kjo është që na e përdorim tash edhe koncenzusin. Pse tash koncenzusi kur na po thon ajeti hadithi, e kam pas përmend se ka një herë ka ajeti mundësi më kuptu me 2-3 kuptime. Edhe hadithi në një herë ka mundësi më kuptu me 2-3 kuptime, edhe ma shumë. E kur thujna ajeti hadithi dhe koncenzusi i djetarve i gjmaja, atër i bjenë si që kjo ajet që ka full për këto, për shamin, ose këtu hadithi e kanë veç të kuptim, nuk kanë kuptim tjetër. Pastaj, ti për me bije fjala edhe tjetra, vjen lofi për shamë del dikush edhe thëtë, është lejuar martesa, burë me burë, a i thërë, për shumë është të lejuar, edhe është qefi njërit, edhe është ndjenja, edhe. Sa që njoni i ignorant, i kusë tërë, së është ashtë të kusë, po i ignorant kështë, si pletë që është për hopë në me tyre, delë ke bëllit e ke, ja dhe dhe kënë fejnë tu i kjo është veç me kryhë, martu burë i me burë. Ti i thu, ja, ti ja ka zëfejnë, kjo s'ko të bëjnë me kryhë, kjo është haram i madhë. Qa që i madhë, sa që Zoti ka dënu popull për qëtonë. Për qëtë qështje Zoti ka dënu popull, popullin e lutit për qëtë qështje ka dënu. Jo për shkak të kufrit. Se ka qenë kufr, ka qenë, por ja ka shtu kufrit qëtonë, atë e Zoti ka dënu. Pasaj pejgamberi unë Muhammed s.a.s. ka thonë, ka thonë pejgamberi është kërë shtetë islam. S'po flitët në vendin kërë nuk gjykot me islam. Pejgamberi s'më që ka thonë, kur të gjoni na i kanë, që e ka është duke e vepru veprën e popullit të lutit, që ka thonë, fekëtu lulfa i dhe me fëull, atërë mbyteni vepruesin dhe atë mbi të cilin vepruhet. E kene basi shtë ashtë qysh, shka po kuptan hadithi. Vepruesin e kësoj vepre dhe atë mbi të cilin po vepruhet. Hadithi është në Tirmidhi dhe Shekul Albani e ka bërë të vërtetë. Ndërsa, dhe tjerë, unë e ja përmë nësi. Për hadithi dhe të kështu, që ishtë është dele i tipi, a mja mojë fjollë në ati tipi që të kipë shambullë, e mi ishë me kërru. Për një me kërru pejgamberi ju në të të mëta, në zamsh, pasaj hadithi që të nësë mëtën imam Ahmedi, dhe që këshuaj me ka thonë është i vërtetë, thëtë imam në këtë hadithi thëtë pejgamberi aqëm, Allahu e malkoftë. Atë që e banë vejpën e popullit të lutit. Allahu e malkuft. Atë që e banë vejpën e popullit të lutit. Tri herë. Allahu e malkuft. Atë që e banë vejpën e popullit të lutit. Po, ta është i dërë edhe një edhe në janë në titullin kishe hoqë,
Do ati dhe heq. Edhe djama s'është ndaluar. S'është gjuna. O vret, që s'është gjuna. Po ndalesa kur bëhet mallkim nga ona Allahut është haram i madh. Edhe plus kësojna, pse punar ton? Me ka dhute i gjmoja, koncenzusi. Me i gjmo, koncenzu, ca vive, shumë dhe të i gambe, qa ta ma shumë të ka një fejnë, a gjë ka ndonë përta? Ka e tjenë pajtu që dhëtë mi mytë. Me i gjmo, unë së të dim, nuk po flasë për vendin, se të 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 më kështet islam, me gjukim islam ani me orde e të kjo. Unë është për të ka dhe me ka dhute që është haram. Qura e përvrejni, hadite po, po dhe me i gjmo. E tani, veç tani sahabit, kënë tonë, po, me mbyt jemi të pajtuar kërej, vetëm se qysh me të dhe në ka tonë dalojna, nuk jemi kitë një mëndimit. Pse, dës, disa për i sahabit, tani, jo, për mbysmi, veç me gurzim. Disa tani, jo, për mbysmi me rohje qafës. Disa tani, jo, për mbysmi, për djegmi. Edhe Alio ka posë të mendim edhe Bubekri, ka për djegmi. Disa belisim edhe hebë, hanefit, në do me mytë, po me gjupe i nalë, dikën të poshtë. Më rëndësi, të mbytja apet me orë. Kërej që tu, që ka të regojnë? Po, aja njëve që ka në interese, që ku ti thush të një dikujt, ka danë që është i gjmonë këtë qështje, atër, kështu e mësën personin pra që ti je duke e thiru në islam. Inshallah, këtë si qështje. Si thirën e samë, si me i thirë, si me cila pika me ju kyqë, si me binda to ma shumë, si me jamush zemë që këka veqështë të nëryshës për bajka, atë këtu në mbesin edhe herave të ashme, lësë Allahun azëvegjet të na fortë në mshërën, lësë Allahun azëvegjet të mejtë të una të në mbëlen, lësë Allahun azëvegjel me pejgamberet e ti në gjennet të në të kanë kullu kauli, hadha, estakfirullahe, li vë lëkum, festakfiruhu, innehu vë lëgafurur rahimi.